Përse në të ndërruar të lecikus, në të rrëzit sot në do të ndalim të kë vendosja të vështës, të kë ajo protestat e opozitës, por edhe të kë problemet e tjera që lidhen me këtë realitet sot në ekonomik. Do të shikojnë në këndvështrimin e një pedagoge të ndërruar, e një deputetet të Partisë Demokratike, e një zonje nga Korça që neve në Tiranë duham të shikojnë me këndin e një pedagoge që në mëson ato lëndë kretë veçanta. Kam tuar në studion e Dina Almoli, më shumë e rënë studion. Mirë se ju gjeta, është të nëjësi që të jenë gjithmonë pjesë e kësaj studio, duha të bëjmë një korrigjim, po. Ishtë deputojt e partijës. Dugjo, edhe njerë, në gazetari nuk ka i me ishtë, se unë kam mëre që e shkojnë e ishtë të persekutuar politik. Ishtë të persekutuar politik. Pastaj, hajtë andajnë vitin, hajtë andajnë mësaj, dhe dhe nësuar deputete, edhe në të gjitha civit që prodhon Departamenti Shtetë Amerikanë, deputete në vitin 97-2001 2009-2013 Po, akon në një unë e kisha të kajo të korrigjimi kësa i gje ndërsa në italis me liqë a i që të bëhet rindi deputet të rjetë në sënë deputet asë që sistem profesor unë gjithmonë e kam të kemi një limit kemi një 37 taksa që si ekonomiste, si njeri që shikon si pedagoge, që fa në dofë me numërin e taksave në Shqipëri? Unë dhe të them që sot Shqipëria është një ndër vëndet që ka taksat më të larta. Një nga vëndet i cili është në zemër të Europës, por sigurisht krasuar me të gjitha vëndet e Europës ka sot taksat më të larta. Qka do të thot që këto taksa të larta janë sot në kuris të qytetarve, në kuris të biznesit dhe sigurisht krimin e një krimi jo të favorshme për të bërë biznes në Shqipëri. Taksat e larta të cilat ka vendosur qeveria shqiptare, sigurisht që nuk e favorizojnë as pak krimin e biznesit, por sigurisht nga në tjetër ato nuk kryojnë apsira dhe mundësi që të rriten investimet, të rriten jo vetëm investimet e brëndshme, por pse jo të të reqin me dhe investitorët e uaj në mënyrë që çfarë të bëjmë, të nxisim dhe të zhvillojmë më të ekonominë shqiptare, të vendosës sot taksa të larta, do të thotë të godasësh ekonominë, të godasësh Shqipërinë, të godasësh biznesin. Dhe për posë kësaj, sigurisht që Shqipëria është një vend me taksa shumë të larta, ka taksat më të larta që janë taksat ma dhja e kërëtari do më të mërkane të rëtis të taksat për nevojshme si ta kuptojnë të njëve shteti mundohet që të vjel të ardrat në përmjet vënjë se këtë taksat nuk ka para shteti dhe shka ku t'i marri sot kjo qeveri dhe kjo kryeministër që është mundohet të mbush arkën e shtetit duke ngarkuar shqiptarët me një barë të madhe fiskale qëfar do të thot taksat të për nevojshme që ti të mbushësh arkën, ti vendosën, ose parashikove, të vendosësh një taks për rrugën e kombit, ndërko kërkon, ti vjelësh dyfi shqiptarët, qëfar do të thot, ti këtë taks ja u me shqiptarëve në përmjet taksës e karburantit, ku ke vendosur taksën e qarkullimit, atë ti e takson njerë konsumatorin, ti i takson njerë shqiptarët dhe u vendosja dhe taksën e rrugës kombit dhe jo mërë këtë taksë dyfisht. Qëka do të thot e gjithë kjo për të mbushur arkën e shtetit ti ua vë në kuris shqiptarëve, por kur them shqiptarë indaj, qofë në biznese familjare, qofë në konsumator për fundim tërë një kohësisht dhe godet pastaj ekonominë e Shqipëris. Si mbas perceptimin bankës botërore ishte një lajmë që e gjithë kjo histori që bëjë mërë në bizneset e vogla, nuk shtjelë në njënë në bëgjët në shtetit, por fuqizon bizneset e mëdha dhe ata që bëjnë ekonomine madhe dhe shpëtojnë nga të vëshërë. Êshtë shumë në sakte kjo, dhe mendoj që kjo lëvizje që do të bëhet, vendosja të vëshës për biznesin e vogl, ka dy opcione, ose bëhet për të krijuar në dy drejtime, ashtu si që ka përmëndur edhe kryetari opozitës Zoti Basha, e para, ose të japësh kanë synim që të japin me konçension privat të vëshë, ose nga anë tjetër të favorizosh oligarkët. Qëta do të thotë, sot, si konsumatore që janë, produktet mund t'i ble, ose tek supermarketet, ose tek hipermarketet, por tani qëta do ndodhë, nëse ti jurit të vëshën, biznesit të vogël, atëre ti do të favorizosh hipermarketet, unë nuk po thamë sot që këto
qarë të vogla, këto supermarketet të vogla, kanë çmime më të mira, dakord janë, nuk janë çmime favorizuese për konsumatorin, ama ditë të në këtë që sot biznesi i vogël është ai i cili është punëdhënësi dhe punësuesi më i madh në tregun shqiptar. Pra 90% e shqiptarve sot punësohen në biznesin e vogël. Dhe ti tani, duke i hequr këta konsumator nga biznesi i vogël, do t'i kalosh tek hipermarketet. Çka do të thotë që i drejton konsumatorët pikërisht drejt këtyre bizneseve? Dhe tani, ti favorizon oligarkët. Dhe nga ana tjetër, çfarë bën? Duke i taksuar edhe më shumë pikërisht këto biznese, ata çfarë do të bëjnë? Do të rritin çmimin e produkteve që do tregtojnë. Po nëpërmjet rritjes së çmimit të produkteve, çfarë do të bësh? Do të ulet shfuqim vlerës të konsumatorit, duke mos i shtuar pikërisht të ardhurat biznesit. Biznesi çfarë do të bëjë? Do të sjellë nga ana tjetër edhe pakundësi, do të ulë numrin e të punësuarve. Kështu që në këtë mënyrë ti nuk e favorizon biznesin. Bile ditë të them edhe diçka tjetër. Ti vendos këto taksa pikërisht për biznesin, u vendos taksa shqiptarve, do më thënë edhe biznesit, edhe shqiptarve, por qëfar u jep shqiptarve në këmbim të vendosjes të këtyre taksave? Ju jep shërbime më të mdhaja, u krijon mundësi për rrugë më të mira, u krijon mundësi për investime të tjera? Jo, absolutisht. Ne nuk shohim që të ketë në një lloj ndryshimi, për kundrazi, qeveria shqiptare në ndrejtimin e zotit Sali Berisha, krijoi vende të reja pune, krijoj ndërtoj një rrugë moderne, të rroqi investitorët e uaj, por tani çfarë po bëj? Më thoni, a është ndërtuar në një kilometër rrugë pikërisht në ndrejtimin e kësaj qeverisë? Edhe pse janë shtuar taksat përsëri ne nuk kemi asnjë. Ah, po kam edhe një të dhënë tjetër, të cilën e kam lexuar kohët e fundit, që 480 milion dollar më shumë u merr kjo qeveri shqiptarëve në 5 vitet e drejtimit të saj. Por nga ana tjetër, janë mbyllur 82.000 biznese. Dhe në qoftë se ti sot u ve bizneseve këtë lloj të vëshëje, e ri të vëshën e biznesit të vogël, atëherë çfarë parashikohet? Parashikohet që 50.000 biznese të jenë drejt falimentimit. Dhe sigurisht në një vend të tillë çfarë mund të ndodhë? Dhe si pedagoge dhe për të kaluar pak tek pjesa ime, do më thëmë tek teoria e sipërmarrjes, gjithmonë i nxit studentët që të marrin përsi për të bëjnë bizneset e tyre. Pse jo, sepse e shikoj si një mundësi punësimi, por si me një mundësi që ata të shprejnë aftësit, kreativitetin e tyre, dhe duke parë të situatë, çfarë mund të stimulosh, ose si të inkurajosh të këta të ngresh një kulturë të re sipërmarrje, sepse kushtet të cilat krijon kjo qeveri në përmjet kësaj bare të rëndë fiskale, u krijon atyre mundësi që ta kenë të pabesueshme dalje në treg dhe vënjen pikërisht të këtyre njohurive që marrin nga shkolla, pikërisht ta vënë në veprim. Kjo Deri ministri i financave dhe mënyrë çuditshme thotë kjo nuk ndryshon asgjë, thotë, dhe nuk do të rritet shpimet, edhe pse do vendosë taksa të veçës. Dhe kjo thotë nuk ndikon në biznes. Kur nuk ndikon, pse vë e para? Dhe e dyta, do rritet shpimet apo jo? Është e çuditshme. Dhe më bën përshtypje gjithmonë. Bën një veprim, domethënë vendosin taksën për rrugën e kombit, thonë që vendosin TVSH-n, rritin TVSH-n për bizneset, rritin edhe taksën e pronës, dhe pastaj vazhdojnë më tej. Kur shikojnë një lëvizje të shqiptarëve, thonë, jo, nuk është kështu. Mundohen të japin disa argumenta për të mbush shumën një shqiptarëve, po sot shqiptarët nuk ka nevoj për të tila argumenta, apo për të tila gënjeshtra, apo për të tila mashtrime. Sot shqiptarët do të luftojnë për dignitetin e tyre, dhe ta mendojnë mirë se këto që ka ndodhur deri tani janë vetëm një hap. Bëjnë mirë që të mos luajnë më me shqiptarët, sepse ti jep kontrata konxhensionare për 30 vjet. Do me thënë, një kontrat konxhensioni ka një afat 30 vjeçar, jemi dakord? Kurse ti ligjin, ose më saktë politikat fiskale, i ke ndryshuar sot brenda 3 muajve. Të vë para faktit kryer. Edhe teoria, ai të vë para faktit kryer. Vetëm ti kur e marrësh që e ka vendosur taksën në shtëpis, e ka vendosur të vëshën, dhe s'ki që a bënë, e ka vendosur trarin, traun, në rrugën e kërë. Ashtë të shpet, por jam e bindur, që mai do t'i përbalë shqiptarët me një situatë dhe me një realitet kretë tjetër, enda nuk po e ndjenë shqiptarët këtë barë të rëndë, por sigurisht në maj
do të përballen me një situatë tjetër. Biznesi ishte i pari i cili reagoi, sigurisht edhe qytetarët e Kuksit ishin të parët që reaguan për vendosjen e taksës në rrugën e Kombit, por situata jam e bindur që do të ndryshojë shumë shpejt. Po ta shikoj se opozita gati e ka marrë në dorë situatë, edhe sonë në parlament themi që do kemi një betejë tjetër e cila do përqendrohet tek Kuksi, tek TVSH-ja dhe tek mosbindja e qytetarëve. Është zgjuar opozita shqiptare, duhet të jetë avokate këtyre qytetarëve? Tashmë, opozita shqiptare është bërë avokate interesave të qytetarëve. Gjithçka, çdo lëvizje e opozitës, me në kryetarin e saj Zotit Basha, do tjetë dhe të të favorizoj interesat e shqiptarëve, interesat e atyre shqiptarëve, ose të ati popullit të cilët kjo qeveri mundohet të vërë poshtë e më poshtë, kjo qeveri e cila përpiqet të shërbej pakicës dhe mundohet të lërë më njanë shumicën. Kështu që sot opozita me aksionet e veta do tjetë në shërbim të interesave të qytetarëve. Ne kemi vetëm një interes dhe aji është interesi i qytetarëve shqiptarë. Kryetari Basha vazhdimisht në këto dit ka qënë në kontakt të vazhdushëm me degët e partive demokratike në Rethaj, me qënë se unë jam dhe në kryetare degës e partiz demokratike në Korçë, në kontakt të vazhdushëm me strukturët, në mënyrë që ta angazhojmi dhe të jemi gjithmonë në mbështetje të qytetarëve. Edhe si Korçare, vetë lëvizja e biznesit të vogël dhe mbyllja e qepenave në një pjesë të dyqaneve të biznesit të vogël tregoi që tashmë si shpjegohet që qytet ka qenë begat që për Pashka apo për një feste vjen e gjithë Kosova përsëri ka probleme të mëdha. Investime në Korçë janë bërë, por investime në Korçë janë bërë në fasada ose për të krijuar atë imazhin e parë që mund të krijoj një njeri i cili vjen në Korçë, por problematikat e korçarëve janë shumë të mëdha. Sigurisht që sot e rëndësishme është sa para kanë qytetarët në xhepat e tyre, sepse nuk mund të bazohesh vetëm tek mbjellja e ca pemve, tek lyerja e disa fasadave, tek ngritja e disa kullave, nuk është kjo ajo që sot ju intereson shqiptarëve. Shqiptarëve sot ju intereson që të kenë kushte sa më të mira, të jetojnë sa më mirë në vendin e tyre, në mënyrë që të mos kthejnë kokën drejt emigracionit, në mënyrë që shumë të rinj shqiptar mos shikojnë si të vetmen mundësi emigrimin jashtë vendit, por të kenë mundësi të gjitha ato aftësi, kapacitete intelektuale që ata kanë, ti vënë në funksion të vendit të tyre. Por nëse ti nuk arrin të krijosh ose të ndryshosh situatën e cila është krijuar sot në Shqipëri, nuk ka se si të ndryshosh. Ka një pyetje, don që edhe Filmin Harrit sa të gjithë e shtrojnë. Përse investitorët e huaj hezitojnë? Sepse deri tani më mbajtur ja deri në vjetor mbyllet tapi në Rupafshin, Hidropower është në fund edhe ai në fund të kualidimit të zgjidhjeve tyra, ne pothuajse mbetemi Sheratoni na iku, ne mbetemi pas investitorëve. Po sepse ne nuk bëjmë asnjë gjë për të favorizuar klimën e biznesit. Nuk ju arrin të krijojmë kushte të mira investitorëve tuaj, por edhe kushte që të garantojnë veprimtarinë që ata do të krijojnë tek ne. Sigurisht, mos krijimi i kësaj klime favorizuese për biznesin, vendosja e këtyre taksave të larta i bën ata që të investojnë diku tjetër, do të mos vinë në Shqipëri. Sot ka investitorë që thati ju që janë larguar, të tjerë që nuk shprehin asnjë interes ndaj Shqipërisë, sepse kjo qeveri mundohen që të ndërtoj politikat të tila që nuk kryon asë një klim favorizuese për biznesin. Dhe sigurisht që ndër incentivat fiskale, kryimi një klime të favorshme, por edhe të sigurt, brënda vëndit, duhet i të rejsh këta investitor. Unë nuk shikoj që kjo qeveri të bëj një hap për të kryuar këtë loj, ose për të favorizuar biznesin, qoftë vëndas dhe qoftë investitorin e uaj. Realiteti pra fletë ndryshe nga çfarë ata përmendin dhe nga çfarë ata thonë në lidhje me reforma që ndërmarrin, sepse largimi i investitorëve tuaj bën që asnjë të mos e shikojë Shqipërinë si një vend ku mund të sufishoj pagat e tija, e ti, sepse ata vinë të sufishoj pagat e tyre. Kemi një fenomen që kredi në bankë nuk merre, kulla pa fund sidomos Tiranë. Dhe tani, da ka filluar kullat jenë mbi 24 kate, 24, 33, 20, 50,
don rreth 600 milion euro, janë, kanë fillu don që janë kanë dalë nga gropat dhe janë kanë të para kanë dhënë kanë të treta në Tiranë. Si janë gjeneruar këto para? Tani, duke e përqendruar pushtetin vetëm te një grup i vogël, duke i favorizuar pikërisht vetëm këtë grup të vogël, qeveria ka mundësi edhe të kontrollojë ata dhe sigurisht të mbush të vjen sa më shumë se të thua shta ardhura pikërisht nga këta njerëz, po pse e bën? Do të thënë si është ka arritur të realizohet kjo? Dhënia me konçension, përdorimi i konçensioneve. Përdorimi partneriteti publik privat. Pa buxhet po. Atëherë, duke përdorur pikërisht të konçensione private, një pjesë ose një grusht i vogël njerëz sot arrin të kontrollojnë gjithë pasurinë e Shqipërisë, arrin të kontrollojnë nën tokën, arrin të kontrollojnë Bregdetin, pra kanë marrë gjithçka në dorë. Dhe sigurisht që këta njerëz kanë mundësi pastaj të gjenerojnë edhe të ardhurat më të mëdha dhe të përdorin për të pasuruar veten e tyre dhe qeveria i përdor ata si klient të oborit të vet. Në mënyrë të çuditshme kemi zbuluar që ata latifundisë më madhë të mëdhenjë të tokave në Bregdet janë Besim Levishi, Alkit Hyseni, nga në qëndrojnë emra deputetës dhe emra njerëzish të cilët janë me pushtet. Si ka ndodhur kjo që ata kanë mundur të kapin Bregdetin? Shërbimi që i kanë bërë qeverisë, shërbimi që i kanë bërë të pikre ministri, sigurisht për e ka marrë, janë shpërblyer, do më thëmë për të shërbim që ata kanë bërë, dhe i sa qeveri e kanë marrë edhe shpërblimin e tyre. Kemi një fenomen tjetër, në ruar për të një që... Shka, edhe diçka dhe të thoja. Sigurisht temi që pushtetin e kanë fituar në përmjet votave të shqiptarve, por, ka një pikë pyetje të madhe, në lidhje me fitimin e këtij lloji pushteti, sepse parata drogës. Shumë saktë. Në të thashë aty e kisha injektimi pasimi parave dhe këto kulla, nuk shpjegoj ndryshe. Sepse sigurisht përdorimi i këtyre parave ka çuar pikërisht tek. Po ka shikuar edhe në Freedom House votimi, polarizimi ekonomik, mënyra e votimit, shkalla lartë e korrupsionit, tahiri, kur janë puna për të vënë dorën mbi njerëzit e zakonshëm këta i vënë dyja duan. Kur vjen puna për të ndëshkuar krimin apo për të ndëshkuar atë që duhet, këta janë ekzekutorët. Në burg ndodhen ata të cilët luftuan për një të drejtë të tyre. Ata nuk donin që të vendosej taksa në rrugën e kombit, sepse ajo rrugë lidhte dy vende. Luta shqiptarët me njëri tjetrin, sot ata të cilët protestuan për një të drejtë të tyre ndodhen në burg. Ata të cilët sot kanë kryer krimet më të mëdha, kanë shpërdozuar në maksimum shqiptarët, sot janë të lirë. Këtu ka një lloj diferencimi midis njerëzve dhe sigurisht që unë them që sot shqiptarët janë më të ndërgjegjësuar tek pse kur dhe do të luftojmë për dinjitetin. Kjo ndihet tek njerëzit që keni kontakte tek njerëz të zakonshëm, sepse ka një ide donë që përsëri ata i kanë të gjitha argumentat, i kanë të gjitha faktet, i kanë të gjitha provat që kjo është një qeveri korruptuar, ky është një kryeministër arrogant, siç thoshte edhe vet raportet e fundit, i ka të gjitha të zezat, por ata përsëri hezitojnë. Si do ta heqim këtë lloj hezitimi? Si do të qartësoj Partia Demokratike se ajo është e vetmja opozitë që mund të orientoj këta njerëz? Jam shumë dakord, po flas pak më me gjuhë thjesht. Jemi në kontakt të përditshëm me njerëzit. Hallet, vuajtjet janë shumë të mëdha, por kanë nga ata njerëz të cilët kanë guximin për të shprehur dhe sigurisht për të reaguar drejt për drejt, por kanë nga ata individ të cilët nuk arrin dot të shprehen dhe të reagojnë për shkak të një lloj diktature, të një lloj frike që është krijuar. Megjithatë, them që ka ardhur momenti dhe sot prandaj opozita do të jetë në mbështetje të këtyre qytetarëve, në mbështetje të interesave të qytetarëve për të garantuar çdo lëvizje të tyre deri në plotësimin e gjithë atyre nevojave që kanë këta individ dhe deri tek finalizimi i paktën të zgjohen. Ekziston fryma e zgjimit se neve do tani bëjmë gati më 5 vjet rahat e diamën, të parë të ndryshë pa ishin funksionet.
Unë them që opozita tashmë ka marrë frenat në dorë, është më e ndërgjegjësuar se kur, thash aksioni politik tashmë ka filluar, u fillua me mosbindjen civile, e cila do të vazhdoj, në vazhdim si do kemi njësër aksionesh të tjera, thash që do të mbështeten edhe nga degët në rrethe, ne jemi aty për të garantuar sigurin për çdo lëvizje të qytetarëve shqiptar. U propagandua me të madhe se gjithë këto ndryshimet administrative që do bënte ky për shkurtimin e ministrive, për këtë do të jetë një rezultat. Rezultati zero. Plus kësaj, edhe sipas raportit Freedom House, qeveria më e bindur në historinë e Shqipërisë ndaj një kryeministri që po thuaj se s'ka, është ai. Ç'ndodh? Ju thoni që të gjithë mendojnë që është ky kryeministër dhe nuk do. Jo, është qeveria më bindur nga komisioni, qeveria për ulur, s'ka se ekziston qeveria, ekziston nisi. Ky kryeminister mundohet të kontrolloj dhe të në detaje gjithçka dhe ka ushtar. Ka njerëz, ka gjetur dhe njerëzit që t'ia kënaqin këtë egoizëm. Po sigurisht, ka vënë ministrin e financave një individ i cili është një ushtar i bindur i këtij kryeministri. Nuk ju përgjigj kryeministri, më falni, ministri më parshëm tekave të një kryeministri, dhe sigurisht vendosin një ministër i cili është një ushtar i bindur i ti. Po kemi dhe një mos funksionim, do në flitet, jo, do në gjithë halët e njëzë në hipoteka, në gjithë halët e njëzë në Aluiz, gjithë halët e njëzë për të hapur një biznes, për të mbyllur një biznes, në vend që të rregulloheshin janë prishur më keq. Çfarë ndos? Situata sigurisht po shkon dhe po degradon akoma më keq. Thashë çdo ditë më shumë shqiptarët prekin këtë realitet të hidhur që ekziston. Po sigurisht nëpërmjet një arrogance qeverisëse që mundohet të ushtrojë dhe të nënshtrojë edhe më shumë shqiptarët, por sigurisht që ajo e cila do ta detyrojë, mendoj unë, që ky kryeministër të ndërgjegjësohet, do tjetë vetëm revolta qytetare, vetëm lëvizja e qytetarve. Sigurisht që opozita kishte parashikuar aksionin e vetë, për në momentin që qytetarët ishin ata që bënë lëvizjen e parë, opozita u kthye në mbështetje pikërisht të këtyre qytetarëve shqiptar dhe do të vazhdojë të jetë në mbështetje të tyre, pavarësisht atyre çfarë ne dëgjojmë në media në lidhje me problematikat që ka opozita. Do të thotë se mendja e keni kundër, media opozita ka ato problemet e veta, por tashmë është ndërgjegjësuar edhe ajo në lidhje me këto problematika. Unë mendoj që kjo opozitë sot ndihet më e fortë dhe më solide, sepse mendoj që edhe zërat kundër sot duhet të mendojnë që para gjithçka sot është interesi i qytetarëve shqiptar dhe më saktë rëzimi i kësaj qeverie me në krye Edi Ramën. Qartë. Do të të kthej tek ai profesor i ëmbël dhe i mirë i pedagogës. Kemi studentë që po përgatitin për të nesërmen, sepse po të jetë për ministrat ata i kanë çuar jashtë fëmijët. Nuk po themi për fëmijët e tyre apo deputetët e Partisë Socialiste. Themi për të gjithë këta studentë që neve duhet të mësojmë. Tani, unë vi dhe nga Universiteti i Korçës dhe aktualisht jam pedagoge e Universitetit Europian të Tiranës. Më vjen mirë që edhe në Universitetin e Korçës dhe te ky universitet gjej nxënës dhe student shumë të mirë dhe të përgatitur, me një interes shumë të lartë dhe sigurisht që me dëshira të mëdhaja për të ardhmen e tyre. Por ajo çfarë ndodh dhe problemi më i madh që është tek të rinj sot, ose sfida më e madhe sot e të rinjve shqiptar, më njëherë pasi mbaron studimin, është gjetja e një vendi pune. Por në qoftë se ata e kanë këtë të drejtë të arsimore, sigurisht kjo diplomë nuk arrin të konvertohet në një vend pune. Atëherë, problemi është si do të mundemi ne që të nxisim të rinjt që të qëndrojnë tek ne, që gjithatë gjithato njohuri që ata kanë fituar, gjithato kapacitete që kanë, ti vënë ose t'i përdori në vendin e tyre, sepse duke mos pasur mundësi punësimi dhe të shohin një mundësi për të ardhmen e tyre, të rinjt të sot shikojnë një mundësi emigrimit jashtë vendit. Atëherë është detyra jonë që të përpiqemi maksimalisht që ta bëjmë ti bëjmë ta të rinj që të qëndrojnë në vendin tonë. Po sigurisht që të ndodhë kjo, duhet të ndodhë një ndryshim i këtij realiteti. Dhe unë mendoj që ky ndryshim i këtij realiteti bëhet me një strategji të përcaktuar në mënyrë të qartë edhe me një vizion të qartë. Por kjo strategji duhet të vijojë pikëse pari me
një detyrë që ne kemi, dhe detyra apo objektivi ynë duhet jetë rrëzimi i kësaj qeverie, tashmë i ka ardhur fundi, një kryeministër arrogant, mashtrues, gënjeshtar nuk mund të drejtojë më një vend, sepse vetë ka politika, po, ne dëshirojmë që të hyjmë në Europë, si do hyjmë ne në Europë? Ne ende nuk kemi krijuar kushtet ose nuk po krijojmë mundësitë e duhura sepse vetë situata dhe realiteti flet ndryshe. U thoni këtyre studentëve që ju jeni ardhur me këtë vendi dhe emigracioni është një mërtim mënyrë shpëtimi për ta, por është një dramë për këtë vend. Gjithmonë ja u them studentëve dhe vazhdimisht u them që ju jeni ardhur. Por ndeshëm vazhdimisht edhe me faktet që ata më sjellin thash, sepse nuk shikojnë asnjë mundësi apo asnjë perspektivë të ecjes përpara të vendit të tyre. Dhe ndonjëherë bën edhe pesimist. Mundohen vazhdimisht që t'ja ngre të ngrej këtë frymë, sepse tash duke bërë edhe lëndët e teorisë së sipërmarrjes fillimisht ju them doni të bë, doni një punë e cila nuk ju pëlqen por që ka shumë para. Doni një punë që ju pëlqen me pak para, apo doni një punë që të ketë ardhura më të larta. Atëherë bëj biznesin tënd dhe me të drejtë një student më ka thënë, po si mund ta bëj biznesin tim në një vend ku qeveria nuk të ofron mundësira për të bërë biznesin tënd? Përse kjo qeveri kërkon t'i kapi gjithë këta njerëz, gjithë këta të rinj me një punësim në shtet? Çfarë është kjo strategji? Gjithçka kjo qeveri mund duhet ta mbajë nën kontrollin e vet. Dhe që të mundohet ta mbajnë në kontrolin e vetë, shikon vetën ose lë vetën këto hapësira mundësi dhe mundësi punësimit për të rinj, ndërkohë sot nuk është vetëm shteti, ai i cili mund të siguroj punësimin e të rinjve. Të rinj duhet të gjejnë mundësi dhe hapësira të reja punësimi, sepse po mbajtën vetëm tek ajo që shteti na siguron mundësi punësimi, atëre nuk do të kemi mundësi që të zhvillojmë ato hapësirat, vizionin ton për ndërtimin e një të ardhme, kur tem të ardhmen, të ardhmen. Po dhe të rrejt e këllë një të rrejt, se e këllë një të rrejt, aty e ka thamin, aty e ka sharmin e saj, të këhapja, të sipërmarrjet e vogla, të Sipërmarrja e vogël është ajo e cila siguron punësimin, është punësuesi më i madh në tregun shqiptar. Dhe përderisa është punësuesi më i madh në tregun shqiptar, sigurisht që ajde të stimulojmë dhe të nxitim një kulturë sipërmarrëse tek të rinj, por që ta nxisim të kulturë sipërmarrëse tek ta të rinj, duhet të krijojmë edhe kushte të rinjve tan. Më thotë drejtori i gazetës Telegraf, çfarë mendon? Çfarë mendimi ka profesorja për oligarkët e universitetit shtetëror dhe a mendon se duhet vetëm në universitet? Kërë kanë fjallë për vetinë, kanë nga do të shparecë. Jo, unë nuk mund të marë për sipër, që flasë për universitetet e tjera. Sigurisht, unë di të them që duke qënë pjesën universitetit privat, si që janë tani Universitetit Europian të Tiranës, unë di që studentët që bëjnë pjesë e këti universitetit vlerësojnë pikërisht punën e bërë në këtë universitet, vlerësojnë vetë universitetin, punën e pedagogëve, gjithë infrastrukturën që ofron universitetin, por edhe mundësit që ofron universitetin për tregun e punës, sepse sot, konkretisht Universiteti Europian, ka 10 partneret e vetë strategjik, dhe duke pasur këta 10 partner strategjik, realizon intershipe në përmjet universitetit dhe biznesit, dhe ju kryon mundësi lidhje të këtyre studentëve me universitet me biznesin dhe sigurisht duke parë pastaj dhe duke bërë këto lidhje ose duke qenë pjesë e këtyre internshipeve, ata kanë mundësi edhe të tregojnë veten dhe aftësitë e tyre, sigurisht ata të punësohen në tregun e punës. Për pjesën tjetër nuk marr në konsiderim, nuk mund të flas. Të falenderoj që të kisha në studio. Faleminderit edhe për. Ja, për edhe një pyetje se nuk më lënë njerëzit. Të vështë biznesi të vogël është 5 milion euro. Vetëm të vështirë me papaguar armës është 60 milion euro. Pra, sa për 4 vjetë taksa? Pse nuk e bindni dot qytetarin si opozitë e bashkuar, që kemi një vërtet hidhur? Ne vazhdimisht jemi në kontakt me qytetarët, mundohemi vazhdimisht të përcjellim ose të tregojmë situatën në të cilën ndodhemi. Ne sot dhe në përmjet të një shembull shumë signifikative, jam shumë dakord. Jo vetëm armë, po kemi edhe një kompani tjetër të ndaftës 57 miliona, më një herë ka marrë shteti. Që ndërkohë, këto lekë shteti mund t'i përdorte për një lloj investimi, për të krijuar vende të reja pune dhe të krijonte mundësi qytetarëve që të punësoheshin. Shteti nuk i bën këto.
Tani, çfarë ndodh? Edhe në takimin që u bë me biznesin e vogël, sigurisht u parashtruan të gjitha problematikat, edhe ato se çfarë do të bëj opozita në drejtim të biznesit e vogël me politikat e saj fiskale. Faleminderit që kisha studio. Faleminderit. Të nderuar të diskutojmë në studio me Ledina Allonin, kryetare e Partisë Demokratike të Korçës, pedagoge e nderuar në Universitetin Evropian të Tiranës, por njëkohësisht edhe ish deputete e Partisë Demokratike, sa shtu kërkohën që t'ja themi, unë e quaj deputete, ju falërë, në mëndë në rëshë këmë të këmësën.